Kadri Veseli, si kryetari Parlamentit Republikës së atyre që nuk rrejnë, deklaroj që kuvendi nuk do t'ishte vendi ku do të rëzohej qeveria Mustafa. Deklaroj, por sharoj. Në asë një moment, kuvendi Republikës së Kosovës nuk do t'jetë vendi në të cilën do të rëzohet qeveria Republikës Kosovës. Vetëm pas 14 muajsh, Kadri Veseli i hëngër fjallët e veta, germ për germ, edhe bashkë me opozitën e organizun kuvendin për mërzu Lidikën. Edhe pse nuk e besonte, e vazhdimisht insistonte se mandati do t'i shkoj deri në fund, sot Isa Mustafën e rëzoj partneri ti i koalicionit. Pas më shumë se 4 orësh debat, PDK-ja i dha mbështetje iniciativës së partive opozitare për rëzimin e qeverisë, të cilën e bashkët hoqi për më shumë se 2 vjet. Me 78 vota për, 34 kundër dhe 3 abstenime, kuvendi votoi mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Isa Mustafës të iniciuar nga Nisma, AAK dhe Vetëvendosje. Mocioni u mbështet nga deputetët e PDK-s, ndërsa LDK votoi kundër. PDK dhe LDK kanë qeverisur në këtë koalicion që nga fillimi i vitit 2015. Ky qëndrim i ndrum i Kadri Veselit na futi krejt Kosovën në lojën e zgjedhjeve qendrore. E koha e zgjedhjeve? Me krejt ato premtime për krypometrin është si me i ra shin kolomoqë.